Ka mjeftu e shmëria e furnizimeve me bulmet, po si e lëritje të qmimeve të qumshtit dhe nën produkteve të ti nga muaj në muaj. Si pas të dënave zyrtare të Institutit të Statistikave, qmimet e qumshtit, djathit dhe vezës, pësuan rritje vjetore me 28% në muajnë shkurt 2023. Në krahasim me muajnë janar, qmimet e qumshtit dhe djathit u rritën me 1.4%. Po ashtu, grupi i dytë me rritjen më të madhe të qmimeve, ishte vajra dhe yndyrna me rritje vjetore 17.4%, indikuar po nga qumshti për shkak të rritjes së lartë të çmimit të gjalpit nga prodhimi vendas. Peshku ishte i treti për nga norma e lartë e rritjes së çmimit me 16.3% në krahasim me shkurtin 2022. Mëtej, buka, mishi dhe sheqeri e ushqimet e tjera të përpunuara u rritën me ritme dyshifrore 13 deri në 15%. Instat vlerëson se indeksi vjetor i çmimeve të konsumit është 3.2% më i lartë, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritja e çmimit ka pasur edhe për grupin e qirave, uji, lëndjekse apo dhe transportin, krahasuar me shkurtin 2022. Edhe në krahasim me muajin janar, rritjen më të madhe të çmimit të konsumit e kanë pasur ushqimet dhe pijet jo alkolike me 3.3%.